Faleminderit kryetar, po e baj një pyetje shtesë, inshallah s'u shteni në ai grup kriminal se po lypi pak hollësi. Më intereson vetëm pak sa për qytetarët, sa është afati i ankimimit. Po e kuptoj shumë drejtë dhe qartë, falenderoj për gjitha sqarimet që i dhatë. Më intereson të di sa është faza ose afati i ankimimit dhe kur përfundon, që paka shumë ta kemi një orientim, se pas ankimimit fillon puna. Unë e kuptoj plotësisht që rreshtet atmosferike janë pengese madhe, po me gjithat, po më intereson vetëm ana ligjore procesi ankimimit kur përfundon, që qytetarët ta kenë paka shumë një vëmendje rreth asaj që ka na diskutojmë sot dhe lehtësimit e qarkullimit në atë pikë.